Ju përshëndes të gjithëve nderuar shikues nisëm së bashku edicionin e lajmeve. Fillimisht ju njoh me titujt kryesor të tij. E ngarkuara me punë ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë takon kryeministrin Rama, rikonfirmojmë mbështetjen e palëkundur për Shqipërinë. Shefi i CIA-s William Burns vjen turin në rajon, takon Albin Kurtin, Osmani e takoi një ditë më parë dhe deklaroi sos alianca me SBA-n është garanci për sigurinë. Çmimet në jug më të larta se në Itali, shqiptarët largohen nga vendlindja pas pushimeve italiane të kënaqur. Lagosi inxhinierën e erës, gjykata lënë në burg efektivin e policisë, për të do të kryet ekspertizë e gjendjes psikike. Organizoi planin për vrasjen e vëllezërve Nela, ekstradohet nga Spanja antar i grupit kriminal të Eralbi Breçani, koordinatori i trafikut të kokainës. Gara për president, Kamala Harris merr zyrtarisht nominimin, do të jem presidente për të gjithë amerikanët, do të forcojmë lidhjet me NATO-n. Kryeministri i vendit Edi Rama ka pritur në një takim të veçantë të ngarkuarën me punë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Nancy Van Horn. Në postimin në Facebook, ambasada amerikane shpreh se gjatë takimit ajo dhe Rama përgëzuan miqësinë e fortë dhe vlerat e përbashkëta mes dy vendeve, si aleat në NATO dhe partner strategjik. Zonja Van Horn rikonfirmoi mbështetjen e palëkundur të qeverisë së Shteteve të Bashkuara në rolin që ka Shqipëria për të çuar përpara paqen dhe zhvillimin në të gjithë rajonin, shkruhet në postimin e ambasadës amerikane. Ky është takimi i parë i diplomatës amerikane me kryeministrin Rama, që kur ajo e mërua në detyrën e të ngarkuarës me punë të misionit amerikan në Tiranë. Shefi i Agjencisë Qendrore Amerikane të Inteligjencës, William Burns, shkoi paraditën e së premtes në ndërtesën e qeverisë së Kosovës, ku u takua me kryeministrin Albin Kurti. Takimi nisi rreth orës 9 dhe Burns u pa duke u larguar nga ndërtesa qeveritarit të Kosovës rreth një orë më vonë. Duke reaguar për takimin, qeveria e Kosovës theksoi se vizita përfaqëson një moment të rëndësishëm historik në marrëdhëniet bilaterale Kosovë-SBA, ku u theksua përkushtimi i qeverisë dhe institucioneve të sigurisë dhe inteligjencës së Kosovës me nënkrye AKI-n për të avancuar bashkëpunimin me CIA-n. Në reagim thuhet se vizita historike e drejtorit të CIA-s në Prishtinë vlerësohet lart nga qeveria e Republikës së Kosovës dhe kjo vizitë është dëshmi e marrëdhënieve të forta dhe të qëndrueshme midis dy shteteve dhe është një mundësi e artë për të thelluar bashkëpunimin strategjik për paqen dhe sigurinë në rajon dhe më gjerë. Kryeministri Kurti e falenderoi drejtorin e CIA-s për mbështetjen e vazhdueshme dhe shprehu përkushtimin për thellimin e bashkëpunimit në fushat me interes të përbashkët, duke theksuar se vlerat amerikane që ndërlidhen me demokracinë, sundimin e rendit dhe ligjit dhe orientimet e palëkundura euroatlantike do të mbeten shtyllat qendrore të qeverisjes në Kosovë. Një ditë më parë, Burns u takua në Prishtinë me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani dhe me shefin e Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë Petrit Ajeti. Rreth takimeve të sejntes nuk ka patur asnjë deklaratë zyrtare, por presidenti i Kosovës publikoi një ditë më vonë disa fotografi dhe shkroi se alianca me Shtetet e Bashkuara garanci për siguri, paqe e sukses. Kënaqësi që mirëprit atje në Republikën e Kosovës, shefin e Agjencisë Qendrore Amerikane të Inteligjencës, ambasadorin William Burns, shkruan Osmani. Një antar i grupit kriminal i drejtuar nga Eralbi Breçani është ekstraduar nga Spanja, Ismail Zeneli, alias Luani, Sadria nga Kuksi dhe banues në Valencia, akuzohet nga prokuroria e posaçme se do të merrte pjesë në vrasjen e vëllezërve Albert dhe Edmond Nela. Ndaj tij rëndojnë akuzat e sigurimit të kushteve për të kryer vrasjen, trafikun e drogës në kuadër të grupit të strukturuar kriminal dhe kryerjen e veprave nga organizata kriminale apo grupi strukturuar kriminal. Në kuadër të hetimeve të SPAK në bashkëpunim edhe me agjencitë ligjzbatuese belge, franceze, holandeze, gjermane, braziliane dhe kolumbiane, ka rezultuar se ekstraduari Ismail Zeneli ka koordinuar me bashkëpunëtorët e tij, si dhe ka dhënë informacione mbi vendodhjen me qëllim vrasjen e vëllezërve Nela. Gjithashtu, ky shtetas koordinon me bashkëpunëtorët e tij për trafikun e lëndëve narkotike nga vendet e Amerikës së Jugut për në portet kryesore evropiane, veçanërisht në Valencia të Spanjës. Në këtë grup bëjnë pjesë edhe zyrtari i lartë i policisë Erzen Breçani.
Një i shumë kërkuar nga prokuroria e posaçme është ekstraduar nga Kosova këtë të premte. Arben Lamçia, i dyshuar si vrasës me pagesë, ishte në kërkim në kuadër të operacionit Plumbi Art 2 dhe u arrestua në Kosovë rreth 2 javë më parë. Ai akuzohet nga Spark për veprën penale të sigurimit të kushteve për të kryer vrasje, kryer në formën e grupit të strukturuar kriminal. Lamçia dyshohet se është përfshirë në 5 krime të porositura nga çopjat, mes të cilave edhe disa vrasje. Akuzat ndaj tyre u zbuluan pas zbardhjes së komunikimeve të Sky ECS. Operacioni Plumbi Art është bërë shkak për zbardhjen e 6 vrasjeve të ndodhura në vitet e fundit në Elbasan, Rogozhin dhe Peqin. Lamçia rezulton i dënuar në Itali me 14 vite burg nën akuzën e shfrytëzimit të prostitucionit, duke çuar në sekuestrimin e pronave të tij në Tiranë dhe Elbasan në vitin 2016. Lihet në fuqi masa e sigurisë arrest në burg për efektivin e policisë Erion Goxhara. Ky i fundit ka shprehur pendesë për veprimin që ka kryer në dëm të shtetasit Lorenz Costa. Goxhara ka mbajtur të njëjtin qëndrim si përpara oficerëve të policisë gjyqësore, duke u shprehur se nuk kishte qëllim ta vriste dhe asgjë nuk e bëri me paramendim, por ishte irrituar nga provokimet dhe kërcënimet e Costës. Avokatët kërkuan masë më të butë sigurie, më të butë se arresti në burg, me argumentin e tronditjes të rënd psikike. Deri në këto momente, Goxhara po hetohet për vrasje me paramendime mbetur në tentativë dhe armbajtje paleje. Për këtë të dytën, deri në momentin që do të provohet nëse arma e përdorur është e shërbimit ose jo. Gjykata pranoi kërkesën e avokatëve për ekspertizë të gjendjes psikike të efektivit të policisë. Sa 82 vjeçari Faik Aidini, i cili u gjeti pajet në fshatin Zhapokik në Memalia, i u qëllua për vdekje me thik nga 23 vjeçari Blerti Kanushi, i nxitur nga bashkëshortët Skënder dhe Darovi Aidini, të cilët kishin konflikte me të moshuarit. Së bashku me të në pranga përfundoi edhe djali bashkëshortëve, i cili akuzohet për përkrahje të autorit të krimit. Ndërkaq, autori i krimit ishte në kërkim nga policia e Tiranës si pjesë e një grupi që shpërndante kokainë. 72 vjeçari Faik Aidini, i cili u gjeti pa jetë në fshatin Zhapokik 2 në Memalia, i u qëlluar për vdekje me thik nga 23 vjeçari Blerti Kanushi, i nxitur nga fëqinjët e të moshuarit, ishin bashkëshortët Skënder dhe Darovi Aidini, të cilët pas konflikteve të vazhdueshme për motive të dobta që kishin me fëqinjin, nxitën 23 vjeçarin Kanushi që mëngjesin e 19 gushtit të vriste me mjete prerëse 72 vjeçarin. Pas kryerjes së krimit, bashkëshortët zhduken prova, ndërsa djali i tyre Bledar Aidini bashkëpunoi duke mos informuar institucionet për vendodhjen e autorit të krimit. Skënder e Darovi Aidini kanë nxitur shtetasin Blerti Kanushi 23 vjeç dhe i kanë krijuar kushtet dhe siguruar mjetet për kryerjen e vrasjes. Më datë 28/2024, ora 23:00, janë arrestuar në flagrant shtetasit. Skënder Aidini 71 vjeç, Bledar Aidini 43 vjeç. Gjithashtu, në ndjekje të vazhdueshme të pandërprerë të veprimeve operacionale dhe hetimore në teren, më datë 22/8/2024, ora 3:00, u arrestuan flagrant shtetasi Blerti Kanushi 23 vjeç dhe shtetasja Darovi Aidini 64 vjeç. Mbi 71 vjeçarin Skënder Aidini dhe 23 vjeçarin Blerti Kanushi rëndon akuza e vrasjes me paramendim, ndërsa nën e birë, Darovi dhe Bledar Aidini akuzohen për veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës dhe përkraja autorit të krimit, po ashtu policia sekuestroi dhe thikën me të cilën u krye krimi, si dhe esende dhe mjetet të tjera, të cilat kanë influencuar në rrethanat e ngjarjes të shfrytzuara nga të dyshuarit, të cilat do t'i nënshtrohen ekzaminimeve të mëtejshme shkencore. Lihen në burg dy bashkëpunëtorët e vrasjes së dy fish në Velipoj, arrest në burg caktoi gjykata e Shkodrës për kamarierin Zyber Zagradi dhe Mario Palin, të dyshuar si bashkëpunëtor të autorëve të vrasjes vëllezërve Froku, pronar të Hotel Holiday në Velipoj. Në sallën e gjyqit, ata thanë se nuk ishin ndjenjës se si nisi konflikti mes vëllezërve Froku dhe Erisil Ishmi dhe Arsid Hoxhës. Këta të fundit u qëlluan për vdekje me armëzjarri pas konfliktit që patën me vëllezrit Eduard dhe Gëzim Froku. Pas krimit, autorët u larguan nga vendngjarja dhe vijojnë të jenë në kërkim nga policia. Komisioni i ankimimeve dhe sankcioneve ka vendosur hapjen e kutive të materialeve të zgjedhjeve të 4 gushtit për kryebashkiak të Himarës, vendimi u mor bazuar në kërkesën e opozitës, e cila pretendoi se nga shqyrtimi i materialeve zgjedhore do të hidhet dritë mbi parregullsinë në procesin zgjedhor.
Kutitë materialeve zgjedhore të përballjes elektorale të 4 gushtit për kryetar të bashkisë Himar janë hapur me vendim të Komisionit të Ankimimeve dhe Sanksioneve. Procesi nisi pas kërkesës përfaqësues ligjor të koalicionit Bashkëfitojmë dhe mbështetjes së saj nga dy anëtarë të KAS, Ledio Brau dhe Elvis Çefa. Vendoset pa debat mbi kërkesën e tyre të hapin kutitë e materialeve sipas kërkesës së ankuesit. Përfaqësuesi ligjor i opozitës ka pretenduar se hapja e kutive të materialeve do të hedhë dritë mbi dyshimet për parregullsinë në procesin e zgjedhjeve për kryetar të bashkisë Himar, e mbi të gjitha mbi pamundësinë e drejtës së votës për një numër të konsiderueshëm zgjedhësish. Nëse qeveria do të lëverdiste që zgjidh të votonin bashkinë e Himarës, partia që nuk e kushtonte asnjë gjë ta mbledh tek Këshilli i Ministrave me sekonda për të marr atë vendim që nuk u marr. Por ne dyshojmë dhe kemi dyshime të arsyeshme që janë trajtuar qytetarët e Himarës me dy standarde. Ata që i leverdisë të qeverisë janë dhënë dhe mund t'i dhënë ndihma e nevojshme për t'i rinovuar kartat në korrekord, të tjerët mund t'i janë vonuar, nuk janë njoftuar e me radhë. Komisioni Ankimimeve dhe Sanksioneve i la opozitës në dispozicion 3 ditë për të shqyrtuar materiale zgjedhore e më pas për të vijuar mbledhjen ditën e hënë, datë 26 gusht. Hapja e kutive të materialeve zgjedhore erdhi si kërkesë e opozitës, mundësisht për të shtuar provën në dosjen e saj të ankimimit, ku kërkohet nga KAS pavlefshmëria e zgjedhjeve të 4 gushtit. Në zgjedhjet e 4 gushtit, kandidati i Partisë Socialiste Vangjil Tavo fitoi 1477 vota, më shumë se rivali i tij Petro Gjikuria, kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë. Në vitin 2024, fondet buxhetore për kontratat koncesionare dhe PPP të arrin rreth 14.15 miliard lek ose 11.8% më shumë krahasuar me vitin e kaluar. Rritja e pagesave është kryesisht për kontratat e mëdha, përfshi rrugën e Arbrit dhe inceneratorin e Tiranës, ky i fundit nën hetim nga SPAK. Shumica e kontratave me mbështetje buxhetore janë në hetim për kosto të larta dhe shkelje të ligjit. Fondet buxhetore të planifikuara për vitin 2024 me destinacion mbështetjen nga shteti të kontratave koncesionare, sipas planit të 2024-s me ndryshime, janë në total rreth 14.15 miliard lek. Nga këto rreth 5.89 miliard janë investime dhe rreth 8.26 miliard lek shpenzime korrente. Ministria e Financave në një analizë që i bëri zbatimit të buxhetit 2024 vlerësoi se krahasuar me pagesat faktike vjetore 2023, të cilat arritën vlerën 12.66 miliard lek, pagesat e planifikuara për 2024 janë rreth 1.49 miliard lek më të larta ose rreth 11.8% më shumë, si rjedhoi e planit më të lartë të pagesave për kontratat mirëmbajtje rrugës së Arbrit dhe mirëmbajtje rrugës porti jahteve bypass Orikum-Dukat, si dhe planit më të lartë të pagesave për vitin 2024 për kontratën e inceneratorit të Tiranës. Inceneratori Tiranës, një vepër që nuk ekziston dhe procesi është nën hetim dhe sekuestro nga SPAK, do të financohet këtë vit nga taksat e shqiptarëve me 1.27 miliard lek ose 20% më shumë se në vitin 2023. Ministria e Financave raportoi se në 5 muaj të vitit 2024 pagesat faktike për kontratat koncesionare rezultojnë në masën rreth 4.65 miliard lek. Krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të mëparshëm, ato rezultojnë rreth 705.8 milion lek më të larta ose 18% më shumë. Shuma totale e pagesave vjetore që kryen nga njësitë e qeverisë së përgjithshme nuk duhet të kalojnë kufirin prej 5% të ardhurave tatimore faktike të vitit paraardhës buxhetor. Kufiri i lejuar i pagesave neto për kontratat koncesionare për vitin 2024 përllogaritet në rreth 29.9 miliard lek. Shumica e kontratave koncesionare me mbështetje buxhetore janë në hetim nga SPAK për kosto të larta dhe shkelje të rregullave dhe ligjeve. Shkojmë live tani me zotin Ilir Meta, presidenti i Partisë së Lirisë, ka një komunikim me mediat. Në fushën e import-eksporteve, Shqipëria sot zë vendin e parë në rajon në eksporte dhe importe për emigrant, për krim, për parat pista, për drogë dhe për mbetje toksike. Në fushën e importeve, jemi njëshat në rajon për importin e bananeve që vitin e kaluar janë rritur 60 herë nga Kolumbia, duke thyer çdo rekord botror. Sot kemi një narkoshtet që prioritet kryesor në fushën e import-eksporteve ka krimin, drogën dhe parat e pista, sepse eksportet e mallrave edhe për muajin maj 2024, sipas vet instatit që kontrollohet nga qeveria, shënuan rënje me 12.4%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Modeli ekonomik i vendit ka nevojë për përmbysje radikale.
duke orientuar tërsisht nga eksportet dhe shfrytëzimi i burimeve natyrore dhe jo vetëm nga sektori i ndërtimit dhe konsumit. Kontributi i eksporteve në ekonominë shqiptare vijon të ketë tregues thellësisht negativ, duke bërë ekonominë tonë shumë më pak konkurruese në rajon dhe botë. Të dhënat e tremujut parë tregojnë se eksportet e mallave kanë ndryshuar me 30% ose me 28 miliard lekë më pak krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Si rezultat është përkeqësuar rënd deficiti tregtar i vendit. Nga i deficit tregtar në 86 miliard lekë në tremujun e parë të vitit 2023. Ky deficit është rritur në minus 114 miliard lekë në vitin 2024. Ecuria negative e eksporteve të vendit në vitin 2024 do ta thellojë akoma më shumë diferencën me nivelin e eksporteve të vendeve të rajonit. Eksportet e Shqipërisë në vitin 2023 ishin sa 8.6% e prodhimit të brendshëm bruto, njësoj si para 25 viteve. Ndërkohë që në Shqipëri ishin 8.6% e prodhimit të brendshëm bruto eksportet, në Maqedoninë e Veriut fqinje ishin 57% e produktit të brendshëm bruto. Nisur nga ecuria aktuale tepër negative, kjo diferencë pritet të thellojë mtej, duke faktuar dështimin e plotë të qeverisë për të mbështetur kompanitë eksportuese, për të mbrojtur ato nga rritja globale e çmimeve të lëndëve të para, si edhe nga kriza e kursit të këmbimit që është e nxitur artificialisht dhe qëllimisht nga qeveria për interesat e saj. Shqipëria fuqi eksportuese është një nga 5 prioritetet kyçe të Partisë së Lirisë. Ndaj ne angazhohemi për rritje të eksporteve në masën mbi 50% të prodhimit të brendshëm bruto në përmjet këtyre masave. 1. Mbështetje të fuqishme për biznesin prodhues dhe eksportues. 2. Kthimi i strukturës ekonomike në prodhuese. 3. Përmirësimi i performancës eksportuese të kompanive me anë të rritjes së numrit të produkteve të eksportit që kanë një nivel më të lartë të vlerës së shtuar, përmes rritjes së numrit të kompanive eksportuese dhe përmes rritjes së numrit të tregjeve të eksportit. 4. Do të reformojmë sistemin aktual për tërheqjen e investimeve tuaja direkte nëpërmjet krijimit të një strategjie për tërheqjen e investimeve tuaja të drejtpërdrejta 2025-2035. 5. Tarifa doganore do të rishikohet, duke u përshtatur nevojave për eksport, import e ekonomisë dhe të shtetit dhe duke favorizuar eksportet. 6. Ulje e barës administrative, që sot është katastrofike. Reduktim ekstrem i barirave ligjore, që janë shtuar në mënyrë të tejskashme vetëm për qëllime e korrupsioni. Abrogim i ligjeve të panevojshme, i akteve nënligjore, i rregulloreve dhe procedurave, që janë bërë me qëllim që t'i nxjerrin jetën biznesit dhe t'i rrisin artificialisht shpenzimet e tij. 7. Mbështetje për sektorin privat konkurues, në mënyrë të veçantë mbështetje për inovacionin, në mënyrë veçantë mbështetje për kompanitë që krijojnë vende pune produktive dhe me paga të larta. 8. Do të aplikojmë taksën e 6-10% nga 15% që sot dhe do të rimbursojmë automatikisht të vëshën për të gjitha kompanitë eksportuese. 9. Për të tërhequr kompanitë ndërkombëtare që kanë një fitim neto të lartë mbi 50 milion euro. Norma efektive e tatimit do të jetë 5%. Dhe kjo do të bëhet në mënyrë më transparente dhe jo në mënyrë klienteliste siç bëhet sot, ku vetëm shqiptarët nuk përfitojnë, por përfiton vetëm Edi Rama dhe klientët e tij. 10. Mbështetja për inovacionin do të jetë prioritet shumë i lartë. Nëpërmjet shkencës aplikuar dhe zhvillimit të kërkimit, ne do të mbështesim hapjen e instituteve në fushën e teknologjisë
dhe të programeve të inkubacionit dhe përshpejtimit, duke ofruar stimul shtesë tatimor për të tërhequr investitorët, por dhe fondet në këto fusha, si dhe do të garantojmë viza qëndrimi afatgjata për të gjithë nomadët digital. 11. Do të mbështesim kompanit që do të financojnë në fushën e teknologjisë lartë, duke bashkëfinansuar si shtet me ta, edhe për trajnimet, për përdorimin e teknologjive të reja nga trin tan me qëllim punësimin e tyre në këto kompani që do të investojnë në vendin tonë. 12. Ulja e kostos energjisë me 20% për karburantet. 13. Liberalizim dhe subvencionim për energjinë diellore për konsum familjar. 14. Mbledhja e rentës nga minjera dhe përdorimi për fondin e pagave dhe pensioneve. 15. Do të mbështesim me 10.000 euro start-upet dhe ato për 5 vitet e para do t'jenë të përjashtuara nga taksat. Këtu pra ishin disa nga politikat tona të cilat do t'a shndrojnë Shqiprinë në një fuqi eksportuese në një kohë rekord, duke bërë një përmbysje radikale të gjithë strukturës ekonomike të vendit, duke orientuar atë tek prodhimi, duke orientuar atë tek eksporti, e duke mbështetur të gjitha këto politika që rrisin prodhimin në vend dhe që rrisin eksportet e vendit, edhe që shtojnë vende pune produktive dhe me paga të larta, në mënyrë që t'i mbajmë të rinë këtu, e në mënyrë që të mos jemi Republika e Bananeve, që ka thyer çdo rekord, ka rritur importet 60 herë nga Kolumbia në një vit, po t'jemi Republika e të rinjve të Shqipërisë, që jetojnë me dinjitet në vendin e tyre, që gëzojnë mbështetjen dhe përkrajen e shtetit dhe të qeverisë tyre dhe që jetojnë pranë familjeve të tyre. Zoti Meta, cili është komenti juaj në lidhje me importin e mbetjeve toksike, ku ditën e sot me media talendeze kanë edhur dyshime se ato kanë ardhur nga vëndu dhe një vënd tjetër europian? Nuk kam më dyshime. Ky është një skandal që ka plasur edhe vitën parë, kur kam qenë kryetar parlamenti, po për fatë ke që të gjitha strukturat shtetërore i fshin gjurëmët në një kohë rekord, dhe ky tranzit kishte ndodhur nga Italia në Shqipëri edhe për në drejtim të Maqedonisë, që ti kemi gjërat e sakta. Tani skandali ka plasur në përmasa të tjera, globale, sepse nuk bëhet fjala për tre vende fqinje, tu bëhet fjala për përfshirjen e disa kontinenteve. Organizatat nga më prestigjioze në fushën e mbrojtjes së mjedisit e kanë denoncuar këtë gjë. Një nga mediat më prestigjioze në botë, Bloomberg, e ka denoncuar këtë dhe shumë media tjera, po kështu kanë reaguar shumë qartë edhe shumë shtete, përfshirë Tajlandën, përfshirë Kinën, e kështu me radhë. Kemi të bëjmë qeveri mafioze, për cilin interesi i vendit nuk ekziston, interesi qytetarit nuk ekziston, pasaj për shëndetin e qytetarit, ju dini shumë mirë se si kujdesen këta. Premtimi shëndetësisë falas, ju e dini se sa mira dhe tramira shqiptarve u ka kushtuar jetën gjatë Covidit, pas Covidit dhe vazhdon çdo ditë përmes smundjeve nga më të rëndat që vetëm lulëzojnë për fat keq në këtë vend, ku ju e dini shumë mirë se sa është norma e ndotjes në kryeqytet, mbi 20 herë në raport me vendet e tjera të rajonit dhe në zonat caktuara të kryeqytetit edhe 50 herë. Po. Lidhur me këtë çështje ka patur dhe një kërkesë nga zoti Bardhi, i cili kërkon një hetim parlamentar, nga ana juaj ka akuza kundër kryeministit Rama, por duket se nga ana e majorancës nuk ka asnjë reflektim të asnjë reagim. E kemi bërë të qartë dhe në konferencën e fundit për shtyp, ku bashkë me zotin Blushi ndaluam në mënyrë dhe çantë për importin mafios të mbetjeve toksike, dhe në pas undalem edhe në prioritetin ton tjetër, në 5 prioritetet atë të bujqësis, se ne kemi kërkuar deputetëve tam me njëherë të kërkojnë dhe të nxisin një hetim
parlamentar dhe aq më mirë e gjithë opozita të bashkohet për një çështje që është interesi të jo vetëm publik, por edhe interesi të kombëtar. Kuptoni se si mund të vinë turist vitin tjetër në një vend i cili është bërë një magazin e mbetje toksike që si pranojnë edhe vendet më të pazhvilluara në botë. Duke u ndalur tek një çështje, ka dhe një përplasje midis doganave të Kosovës, të cilat përgjigjojnë lajmin se doganave në Shqipëri se mbetje toksike. Do shëm zotin Meta, bëjmë një shkëputje publicitare tani, kthehemi sërish pas pak. Pas pushimeve që kaluan atë dhesh, shqiptarët largohen, por shprehin pak kënaqësi për çmimet e rritura në plazhet e jugut. Ndryshe është perceptimi italianëve, të cilët përveç se mbetën të kënaqur nga pushimet, largohen me përshtypjet më të mira për mikpritjen në bregdetet shqiptare. Pushimet kalohen shumë bukur në Shqipëri, por çmimet, sidomos në jug, janë rritur ndjeshëm. Ky është perceptimi i shumë shqiptarëve, të cilët jetojnë e punojnë jashtë vendit dhe që u kthyen në Shqipëri për të pushuar. Teksa nisin rrugën e kthimit në vendet e BE-s ku jetojnë prej vitesh, ata tregojnë mbresat për qëndrimin në Shqipëri. Çmimet pastaj mos fol më se ka shumë, janë rritur shumë ushqimet të zakonisht. Shumë mirë kemi kaluar, po janë ngritur çmimet me vite tjera. Bregdeti i ka ngritur shumë e çadrat edhe hoteli është ngritur shumë. Kështu që do ndrojmë me pa se ne vinë vetëm për pushime në Shqipëri. Se në Itali kushtojnë shumë më lirë se këtu. Këtë fund gushti të shumtë janë edhe italianët që rikthehen në vendlindjen e tyre pas pushimeve të kaluara në Shqipëri. Ata largohen me përshtypjet më të mira dhe thonë se do të rikthehen. Siamo stati 4 giorni, non tanto. Ishim me pushime në Durrës për 4 ditë. Jo shumë, por kaluam shumë mirë. Njerëzit janë shumë mikpritës, deti është shumë i bukur, ishte hera jonë e parë që vinim në Shqipëri. Çmimet ishin të mira, sidomos ushqimi ishte lirë. Këtë sigur që të rënero? Është sigur që do rikthehem sepse më pëlqeu shumë. Kam miq shqiptar që i ndjek në rrjetet sociale dhe doja shumë ta vizitoja. Në Durrës qëndruam pak, por më pëlqeu shumë. Ishim dhe në Tiranë dhe më pëlqeu shumë. Siamo stati proprio qui a Durazzo. Ishim në Durrës me pushime. Ka shumë turistë dhe ka shumë jetë këtu. Nuk mendoja që Durrësi të kishte përparuar kaq shumë. Kam qenë para disa vitesh. Më pëlqeu shumë shëtitoria me kaq shumë lokale dhe kaq shumë njerëz. Sigurisht që do rikthehem sërish vitin tjetër për të kaluar pushimet. Siamo stati a Tirana 3 giorni. Ishim në Tiranë për 3 ditë. Ishte shumë bukur. Më pëlqen gjithçka këtu. Çmimet krahasuar me ne janë më të arsyeshme. Herën tjetër do të rikthehem për plazh. Në portin e Durrësit prej ditës ka nisur fluksi pasagjerëve në dalje, pasi shqiptarët, por edhe shumë shtetas të huaj, përdorin tragedit e linjës Durrës-Bari dhe Durrës-Ancona për të udhëtuar drejt Italisë. Në 15 ditët e para të këtij muaji, janë regjistruar më shumë se 120.000 pasagjerë në hyrje dhe dalje të kësaj pike kufitare, si dhe rreth 33.000 automjete. 5 ditë javës, tragedit e linjës Durrës-Bari dhe Anasjeltas kryejnë lundrime të dyfishta, për të përballuar fluksin e udhëtarëve që pritet të vazhdojë deri në dy javët e para të shtatorit. Kryetaria e Kuvendit Elisa Spiropali përshëndeti veprimtarinë Porto Palermo tjetër nga kamp në përkujtim organizuar me rastin e ditës europiane të përkujtimit të viktimave të regjimeve totalitare. Kryetaria e Kuvendit Elisa Spiropali mori pjesë në veprimtarinë Porto Palermo tjetër nga kamp në përkujtim e organizuar për nder të ditës europiane të përkujtimit të viktimave të regjimeve totalitare. Në fjalën e saj, Spiropali theksoi se 23 gushti është një ditë e shënuar nga Parlamenti Europian për të kujtuar viktimat e komunizmit dhe fashizmit, një ditë omazhi për miliona jetë të humbura për shkak të këtyre dy ideologjive ekstreme, të cilat i konsideroi dy anës së njëjtës monedhë kriminale. Të nderuar miq, viktimat e isht edhe isht persekutuarit për regjimin totalitar meritojnë dhe do të vijojnë të meritojnë të gjithë nderimin dhe respektin e shoqërisë dhe të brezave. Sa më shumë të nxjerrim nga raftet e plurosura në dritën e publikut këto histori, aq më vendosmërisht do të ndahemi prej tyre, duke ia lënë dëshkimin jo urrëties e hakmarrjes, por gjykimit të historisë dhe institucioneve demokratike. Në këtë vit të 80 vjetorit të çlirimit, nderim e respekt të thellë për patriotët antifashistë,
fashist, të internuar në kampet e fashizmit, që bashkë me luftëtarët e ushtrisë nacional shlirimtare sakrifikuan rinin dhe jetën e tyre për lirinë e vendit. Spropali theksoi rëndësinë e kujtesës historike, duke u shprehur se për të siguruar që e keqja të mos përsëritet, është domosdoshme që të mos harojmë të kaluarën. Sot ne rikujtojmë me dhëmbje respekt 82 burrat, 62 gratë dhe 37 fëmijët, të cilët bashkëtuan me vdekjen në birucat e kësaj kalaje për 13 muaj. Ata 82 burra u rrëmbyen përdhunshëm prej shtëpive e punëve të tyre të përditshme dhe kamp pas kampi u syrgjynosën në muret e kësaj kalaje. Ato 62 gra u nxorën pa mëshirë prej shtëpive e kujdesit për fëmijët dhe familjet dhe u degdisën në këto biruca. Spiropali vuri në dukje se megjithse kanë kaluar më shumë se 30 vjet nga rënja e diktaturës komuniste në Shqipëri, është ende e vështirë të shpjegosh të rinjve se çfarë do të thotë të jetoje në atë regjim. Në natën e fundit të konventës të Partisë Demokratike të mbajtur në Chicago, Kamala Harris mori zyrtarisht kandidaturën për të garuar në zgjedhjet presidenciale të nëntorit përballë republikanit Donald Trump. Harris në fjalën e saj u zotua se nëse zgjidhet do të jetë presidente për të gjithë amerikanët. Kamala Harris mori zyrtarisht kandidaturën e Partisë Demokratike për të garuar në zgjedhjet presidenciale të nëntorit. Në Shtetet e Bashkuara, në natën e fundit të konventës demokrate në Chicago, 59-vjeçarja Harris u bëri thirrje amerikanëve që të refuzojnë ndarjet politike dhe tha se ka shans një rrugë të re përpara. Harris u zotua se nëse zgjidhet, do të jetë presidente për të gjithë amerikanët. Gjatë fjalimit në kuvendin kombëtar të demokratëve nën presidentja, argumentoi se historia e saj personale dhe karriera e saj si prokurore e bën atë person të kualifikuar në mënyrë unike që të mbroj interesat e Amerikanve kundërisht presidentit Trump, i cili si pas Harris ka në mendje vetëm interesat personale. Kombyen me këto zgjedhje ka një mundësi të çmuar që të të i kaloj hidhërimin, cinizmin dhe betejat ndarëse të së shkuarës, deklaroi Harris gjatë fjalimit 40 minutësh. Premtoj se do të jem presidente e për të gjithë Amerikanët. Premtoj se do të mbroj parimet e shenjta kushtetuese të Amerikës, parimet themeltare, nga sundimi i ligjit dhe zgjedhjet e lira, e deri te transferimi paqësor i pushtetit. Duke folur për karrierën e saj si prokurore, më pas si prokurore e përgjithshme e shtetit, senatore edhe tani nën presidente, Harris tha se gjithë karriera e saj kishte pasur vetëm një klient, popullin. Ndërkaq, tha jo, Trump i gjithmonë ka vepruar në interes të vetëm një klienti që i ka pasur vetes së tij. Gjatë kuvendit të demokratëve, Harris ju drejtua direkt republikanëve që nuk e mbështesin Trumpin dhe u kërkoi që të lënë më njanë për katësinë politike dhe të mos e mbështesin Trumpin. Në fjalimin e saj, që është më i detajuar i sa i përket sigurisë kombëtare, që kur është bërë kandidate për presidente, Harris u zotua se do të forcojë raportet e SBA-s me aleatët e NATO-s, duke thënë se vendi i saj do të vazhdojë të mbështesë Ukrainën në luftën kundër Rusisë. Nën presidentja amerikane po ashtu u zotua se do të punojë drejt dhënjes fund të luftës mes Izraelit dhe Hamasit. Marina e Ukrainës konfirmoi të premten se kishte shkatëruar një traget në portin rus që përdorej për të shpërndarë karburant dhe armë në Krimen e pushtuar. Autoritetet në Ukrainë konfirmuan të premten se kishin shkatëruar një traget në portin rus të Kavkazit, i cili përdorej për të shpërndarë karburant dhe armë në Krimen e pushtuar. Autoritetet lokale kishin thënë më herët se trageti ishte djegur dhe dëmtuar në sulmin e Sejtës, në portin në rajonin jugor të Krasnodarit të Rusisë. Një tjetër objektiv, padyshim ushtarak, është shkatëruar. Qëllimi i tij ishte të siguronte karburant për pushtuesit. Trageti u mbyt dhe ky port nuk është i përdorshëm derisa të hiqet trageti, tha zëdhënësi i Marinës Ukrainase Dimitro Pletenchuk për televizionin Vendas. Trageti mbante 30 rezervuar karburanti dhe Fyodor Babenkov, kreu i qarkut të qytetit Temriuk që përfshin portin, tha se porti pësoi dëme të konsiderueshme si rezultati sulmit të fundit të Kievit në territorin rus, ndërsa lufta e Moskës në Ukrainë po vazhdon. Porti Kavkazit është një nga pikat më të mëdha të Rusisë në detin e zi. Ajo trajton anijet si për eksport, ashtu edhe për furnizime me karburant në Krime,
të aneksuar nga forcat ruse në 2014-ën. Ndërkohë presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelensky, u dhëtoi për në rajonin Sumi të Ukrainës, i cili ndodhet në kufi me Kurskun, për të ndjekur nga afër inkursionin Ukrainës, të nisur në mënyrë të befasishme në këtë rajon rus. Kryeministri i Indis, Modi, po zhvilloi një vizit në kryeqytetin e Ukrajinës, Kiev, ku dhe zhvilloi një takim me presidentin Zelensky. Asnjë problem nuk mund të zgjidhet në fush betej, tha Modi për para vizitës, duke shtuar se India mbështet dialogun dhe diplomacin për të rivendosur paqen dhe stabilitetin sa më shpejt që t'jetë mundur. Kryeministri i Indis, Narendra Modi, po zhvillon një vizit në Kiev, ku mbajti një takim me presidentin e Ukrainës, Volodymyr Zelensky, dhe pritet që të shtypë përpara një marrëveshje për t'i dhënë fund luftës me Rusinë. Asnjë problem nuk mund të zgjidhet në fush betej, deklaroi Modi para vizitës, duke shtuar se India mbështet dialogun dhe diplomacinë për të rivendosur paqen dhe stabilitetin sa më shpejt që të jetë mundur. Ai është kryeministri i parë i Indis që viziton Ukrainën, që kur të dyja vendet vendosën marrëdhënie dypalëshe mbi 30 vjet më parë. Modi tha se planifikon të diskutojë për planet për thellimin e miqësisë mes Indis dhe Ukrainës. India u përball me kritika nga disa vende perëndimore pasi Modi u takua me presidentin rus Vladimir Putin në Moskë javën e kaluar. Vizita e tij përkoi me një sulm vdekjeprurës me raketa të kryer nga Rusia ndaj një spitali të fëmijëve në Kiev. Ky sulm u dënua nga bashkësia ndërkombëtare. Vdekjet nga i nxehti në Europë mund të trefishohen deri në fund të shekullit me numrat që rriten në mënyrë disproporcion me vendet e Europës jugore si Italia, Greqia dhe Spanja. Kështu theksohet në një studim të fundit. E sipas ulumtimit, numri të vdekurve do të rritet për shkak të temperaturave gjithnjë në rritje në këtë pjesë të Europës. Studimi sugjeron se ndryshimi i klimës mund të paraqesë sfida të paprecedenta për sistemin e shëndetit publik. Vdekjet nga i nxehti në Europë mund të trefishohen deri në fund të shekullit me numra që rriten në mënyrë disproporcionale në vendet e Europës jugore si Italia, Greqia dhe Spanja, theksohet në një studim të fundit. Sipas hulumtimit të botuar në Lancet Public Health, numri të vdekurve do të rritet për shkak të temperaturave gjithnjë në rritje në këtë pjesë të Europës. Studiuesit thanë se rezultatet sugjeruan se ndryshimi i klimës mund të paraqesë sfida të paprecedenta për sistemet e shëndetit publik, veçanërisht gjatë valve të nxehtit. Shumë më shumë vdekje të lidhura me nxehtësinë pritet të ndodhin, ndërsa klima ngrohet dhe popullsia plaket, ndërsa vdekjet nga i ftohti bien, tha David Garcia Leon nga Qendra e Përbashkët Kërkimore në Komisionin Evropian, një bashkautor i studimit. Vdekjet nga moti ngrohtë mund të vrasin 129.000 njerëz në vit, nëse temperaturat rriten në 3 gradë Celsius mbi nivelet paraindustriale. Sot vdekjet nga nxehtësia në Europë janë 44.000. Ulumtimi vjen pas një seri valësh përvlyese të nxehtit që kanë bërë kërdi në të gjithë kontinentin. Dorëshkrimet, shtypshkrimet dhe materialet të tjera me vlerë të shkrimtarit tonë të madh Ismail Kaderi janë dorëzuar në drejtorinë e përgjithshme të arkivave për ruajtje dhe digitalizim. Familja Kaderi me iniciativën e SBI-s Gresa ka vendosur t'i ruajë këto materiale të rëndësishme në Shqipëri për të përmbushur amanetin e shkrimtarit. Drejtori i arkivave Ardit Bido falenderoi familjen për besimin e treguar dhe theksoi rëndësinë e këtij fondi për trashëgimin kulturore. Dhjetra dorëshkrime, shtypshkrime dhe shënime të gjeniu të letrave Shqipe Ismail Kadare do të ruhen këtej etutje në drejtorinë e përgjithshme të arkivave. Veprimtaria letrare e shkrimtarit shqiptar i cili arriti të lërë gjurm në panteonin e letërsisë botërore do t'i nënshtrohet restaurimit në drejtorinë e përgjithshme të arkivave që do të realizojë fillimisht rimëkëmbjen e materialeve për të kaluar më pas në procesin e digitalizimit të tyre. Kanë qënë vetë familjarët e shkrimtarit të madhë ata që i kanë dorëzuar dorëshkrimet e krijimtarisë ngjeshur të Kadares. Vajza e shkrimtarit, Gresa Kadare, u shprese në përmjet kësaj nisme po plotëson vullnetin e tatit, i cili ka refuzuar shumë arkiva dhe universitete që i janë ofruar, pasi ka dashur që arkiva e ti të strehojt në Shqipëri. Nuk është gjë e letë,
të marrësh një iniciativë të tillë. Ismaili në Paris, para disa viteve, janë afruar plot institucionet të huaja, që ushin franceze, Universiteti Sorbonës, Akademia e Francës, Bibliotekë François Mitterrand. Ata donin të merrnin plotësisht ose pjesërisht një pjesë të arshivave, sigurisht me mendimin e Ismailit. Erdhi dhe një propozim shumë interesant nga Universiteti Princetonit në New York. E shikoja që Ismaili hezitonte, ishte në më dyshje, diçka e pengonte dhe nuk ka dhënë përgjigje të qartë. Unë i thash, po si e ke menduar? Më vonë, në diskutim midis ne të dyve. Çfarë do të tamam të bëhet me arkivën tënde? Pse nuk shprehesh? Pse nuk të marrim një vendim? Se arsye të ndryshme të humbasin gjëra. Nuk di thash duhet të bëj, sepse unë dua që arkivi të kthehet në Shqipëri. Por nuk di cilit institucion t'ia besoj. Dhe kjo ngeli kështu. Ai nuk dha përgjigje të prerë, po unë në mënyrë subliminale vendosa me iniciativën time t'ia plotësoj këtë amanet duke ju bërë juve besimin total. Kodik të Beratit prehen këtu gjithashtu. Më emocionon ideja që dorëshkrimet e Ismailit do janë në shoqëri të mirë, do janë pranë kodikëve të Beratit. E në një farë mënyrë, ndoshta eksagjeroj, po në mënyrë subjektive, më duket sikur janë këto kolonat e një tempullit tonë të përbashkët që është trashëgimia kulturore e shqiptarëve. Drejtori i përgjithshëm i arkivave Ardit Bido falenderoi familjen Kadare për vendimin për të depozituar pranë arkivit një fond me materiale të ralla të shkrimtarit. Dokumentet të cilat për ndryshe do të ishin të strukura në senduk që ruhen me më shumë dashuri se sa këtu, por që ruhen me më pak profesionalizëm se sa këtu. Dokumentet të cilat ruhen me nostalgji, por që rëmbesin deri diku pasaj të panjohura për publikun dhe për studiuesin. Kështu që është nder dhe kënaqësi dhe një falënderim. Ndërpresim pasi do të shkojmë live tani me zotin Berisha. Nga ai dhe klani i tij në xhirin e Gjipes, në vendin më panoramik dhe më turistik të bregut të Jonit. Përfshirë këtu kanjonin e Gjipes, një kryevepër natyrore e supermbrojtur dhe me famë botërore. Por me heshtjen e tij të plot ndaj pyetjeve asgjësuese të shtruara në emër të Partisë Demokratike dhe Publikut Shqiptar, hajduti Edvin Gjipea pranon se ka mashtruar publikisht shqiptarët, kur deklaroi se ai dhe nëna e tij e ndjerë nuk kanë kërkuar kurrë një metër katror tokë, ndërkohë që dokumentat zyrtare faktojnë se nëna e tij e ndjerë është palë paditëse në gjykatë ndaj shtetit shqiptar për të marrë 224.000 metër katror tokë në gjirin e Gjipes pa asnjë dokument kadastral, pa asnjë dokument shpronësimi, pa asnjë dokument apo akt blerje të kësaj toke nga parësit e saj. Me kodin e tij të mafjes omertas, Edvin Gjipea ka pranuar gjithashtu se ai, do me thënë nëna e tij e ndjerë, dhe familja Koleka kanë marrë pa asnjë dokument zyrtar, kadastral, pa asnjë dokument shpronësimi, 224.000 metër katror tokë në gjirin e Gjipes, zonën më panoramike dhe më turistike të vendit, përfshi këtu kanjonin e Gjipes, njërin nga 10 si pas disa klasifikimeve, si pas të tjerave 20, kanjonet më magjepse të planetit. Prej një muaj, Edi Gjipea i kapur në flagrancë në vjedhjen më të madhe të tokës pa dokumenta pas asaj të mikut të tij Plumgjokan Velipoj, nuk ka paraqitur dot hartën për të provuar se 224.000 metër katror tokë ndodheshin, siç thotë dhe siç deklaroi ai, diku lart atje në rripa malesh dhe shumë larg nga buzdeti, por pranoi se ka mashtruar publikisht, mbasi është faktuar nga gazetar investigativ se mbi 13.000 metër katror të kësaj toke ndodhen ndër rrugën
Vlorë, Himarë, ndodhen në kanjonin e Gjipes dhe zbresin gjerë buzë ujë. Po kështu, Edi Rama heshti si fije e bari dhe nuk guxoi të përgjigjet pyetjeve gozhduese, sepse Benjamini i tij, Artan Lame, i Agjencisë Trajtimit Pronave dhe Kadastra e Vlorës, refuzuan në mënyrë të prerë kërkesën për njohjen dhe kthimin e kësaj toke nënës së tij të ndjerë dhe familjes së ish antarit famzi të byros politike Spiro Koleka, sikundër Edi Gjipea nuk u përgjigj dot pyetjeve sepse Lame nuk zbardhi vendimin e refuzimit të këtij vendimi. Pra, të gjitha këto janë, e gjitha kjo heshtje është një barë e rënë fajsuese direkt për hajdutin e Gjipes Edvin Kristaq Rama. Hajduti Gjipes, Edi Gjipea, heshti gjithashtu si fije e barit për pyetjen lidhur me dërgimin e arkitektit të famshëm Vini Mas nga ai në pronat e grabitura në Gjipe, studimin dhe projektin e arkitektit të mirënjohur për zhvillimin dhe resortin turistik në Gjipe, përfshi këtu mbi zonën më të supërmbrojtur të kanjonit të Gjipes, edhe njëherë kanjonit ndër më të bukurit e planetit. Por Partia Demokratike përsëri në mbrojtje të interesit publik dhe për të nxjerrë në dritën e diellit këtë vjedhje të 224.000 metrave katror tokë, që është vjedhja më e madhe e tokës në 32 vite pas asaj të Plumgjoks në Velipoj, sot do të shtrojë edhe sa pyetjet e tjera para publikut shqiptar, në mënyrë që hajduti Gjipes të dal ashtu siç është lakuriq para shqiptarve. Këto pyetje janë konkretisht: a e ke shpallur veten Edvin Gjipea si kryetari i Komitetit Investimeve Strategjike në ndonjën nga vendimet tua si investitor strategjik në zonën e Jalës? 2. Në rast se keni përfshirë në zonë investimit strategjik token e grabitur nga ti dhe familjarët e tu, atje lartë në Ripa Malesh apo aty poshtë Buzdetit dhe kanjonit të Gjipes, a mund të thuash ndonjë fjalë shqiptarve? 3. Në rast se nuk e keni përfshirë, në investimin strategjik të Jalës, 222 metër katror tokë të grabitura në Gjipe, a keni përfshirë në një parcelë për i tyre në këtë zonë? 4. A e kupton ti, Edvin Gjipea, hajduti Gjipes, se po grabit një tokë duke përdorë pushtetin e kryeministrit për të cilën nuk ke asnjë dokument kadastral, asnjë dokument shpronësimi nga shteti, asnjë dokument zyrtar se gjyshi yt Petro Koleka e ka bler atë nga ndonjë person tjetër? Partia Demokratike dhe publiku shqiptar pret përgjigjet këtyre pyetjeve asgjësuese, të cilat duket se do kenë fatin e të parave, por Partia Demokratike deklaron se do të përdorë të gjitha mjetet për të mbrojtur 224.000 metër katror tokë në gjirin e Gjipes, për të mbrojtur njërin nga 10 kanjonet më mahnitëse të planetit nga klani grabitqar, nga Edi Rama dhe klani i tij grabitqar. Edi Rama hiq dorë se e kapur në një vjedhje të tmerrshme të madhe. Faleminderit. Do që më zotin Berisha, bëjmë një shkëputje publicitare, këthejmë sërish pas pak në hapësirën e dëftuarit të ditës.